Me shkall metalike jam sy në objektit të qeveris. Aktivist të PSD-s me vete kishin edhe një pankart. Kur e zbuluan, aty figurante një karikatur me dy protagonist, kryeministrin e Kosovës e presidentin Serb. E për domethënien e saj, foli kryetari i Partisë Social-Demokrate, Dardan Molliçaj. Ajo që mund të shihet edhe nga ilustrimi mbrapa, besoj është e vërteta totale e asaj që kanë gjatë në dialogun Kosovë-Serbi. Nga njohja në qendër, në asociacionin e qendër. Si pas kreut të PSD-s, këto marveshje arrijen çdoher pas një situate të vështirë në teren mes Kosovës dhe Serbis. Ky ilustrimi mbrapa të regon që gjatë gjitha saj kohë, ku qytetarve të Republikës ju është servu konflikti, në Bruxelles kanë dollë marveshjet. Pro, neve nga kanë jep konflikt e Vučićit koncesion. Para takimit të kësaj të hëne, kryeministri Kurti vizitoi familjen e Adem Demaçit e Astrid Deharit. Ky fakt po e shqetëson Molliçajin pasi ai po paralajmëron në shkrim të një marrëveshje mes dy vendeve fqinje. Nuk mund ta festosh ditëlindjen e Astritit e të nesër shkosh ta shkulësh kauzën e Astritit ose ta shembësh kauzën e Astritit duke nënshkruar pikërisht marrëveshjen për cilën ai ka vdekur. Molliçaj theksoj se PSD-ja nuk e këndrështon këtë marveshje, por që nuk e konjuje në Serbisë në qendër.